Sezoni i parë i ligjave është drejt fundit, ndërsa supermarketi drejt falimentimit. Në Peshkopi, operatorët thonë se gjatë muajve prill dhe maj nuk kishin asnjë vizitor. Ashtu si të gjithë sektorët e tjerë të turizmit, edhe ai ujërave termal ka regjistruar një bilanc negativ financiar. Sezoni i parë i ligjave në qytetin e Peshkopis ka përfunduar totalisht. Ka pasur humje të mëdha, siç dihet nga pandemia COVID-19. Ne si biznese shpresojmë që sezoni i dytë që është më kulmanti për ne, jo vetëm për ne, por edhe për qytetin e Peshkopisë, sezoni i vjeshtës të jetë i rihapur që ne të punojmë pa dhënë luftës për tashë pa përfillshme për rimëkëmbjen e biznesit. Si operator turistik, ne kemi marrë pagën e luftës, nuk mund të themi që se kemi marrë, por nuk është mjaftueshme një pak luftës, sepse ne nuk kemi por një pak luftë për mbijetes. Ne duhet, biznesi ka kostë, dhije si gjithë, ka taksa, ka drita, ka punojnë, sepse dhe punojnë si duhet në paguar, pa që ka ke punë. Një qytetar nga Kamza thosë se e ka paguar shtrejt kurimin. Më kanë kërkuar 20.000 lek, 20.000 lek më ardhë Kamës. Dhe pa autobuset që në slu, janë dhe shofera si kanë të linjat janë me licensat vogla, po janë me morë njëri dy, ne me plaket sa me mëzim kanë vunë makinë, me plaket, sa me mëzim kanë vunë makinë. Atëre pra kjo blokimi i tilë, unë kam menim që po në varfronë më shumë. Për vjeshtën, kanë shpresë të paktën të hapja e transportit publik. Vetëm ne jemi të lidhur direkt me transportin publik, nuk kemi absolutisht asgjë gjë tjetër. Po u lehtësua transporti publik, ne kemi punë. Po nuk u lehtësua, ne jemi totalisht mbyllur. Në Peshkopi janë mbi rreth 30 hotele dhe rreth 200 bujtina. Në kohë normale, në sezonin e pranverës, ligjet e Peshkopis frekuentohen mesatarisht nga 15.000 vizitor.